Përshëndetje, shëndetje mirëse erdhët në program. Vëndi është si në një marje vete e të kujdeshme të nga dalët nga shoku i mathi zgjedhjeve, naturisht si humësit edhe fitusit nuk mund t'i shmangen një ndjesie, po thuaj tani më të sigur dhe të fuqishme, se në këtë vënd të zgjedhjet kanë qënë të pa drejta. Dhe si një mega vjedhje e kujdeshme, e kalkuluar me shumë kujdes, e ingjineruar në mënyrë kapilare, ka ndodhur në këtë vëndë, ku zgjede do të pranohen, po ku pikpyetjet vazhdojnë ende të peshojnë bi kokat e shqiptarve. Kryeministri që ndronë me relativisht pak vetë, po të shkini me vëmëndja i, është relativisht i kujdeshëm për të dalë për para shqiptarve, për të tepruar të me fjalë, me gjeste, me batuta dhe me një triumfalitet i cili nuk do t'i përshtate i relativisht, ndërsa partia demokratike duket se bashkë me humbjen, po mundohet të absorboj edhe një vetëdije, se opozita në këtë vënd ka një rëndësi të jash zakonshme. Aty pritë që të ketë zgjedi të reja, njëri nga kandidatët për kërëtar të partisë demokratike, Bartë Kadili vjen në studio. Mirëse herë dhe bërë. Falem për të tesën. Ka ndodur një mega vjedhje Od, një vjedhje e madhe, një vjedhje e votës në Shqipëri që i bën, që do t'i bëj zgjedhjet të pranushme nga pikpame e zyrtare, të certifikushme i e të vazhdon, por ama ajo mbetet aty dhe mund mos jenë të pranushme nga pikpame morale edhe politike? Nërë absolute këto e zgjedhje pa moral, pa drejtat, pa barabarta, legalisht janë, si që thatë, formalizuara, të certifikuara, ndoshtë proceset janë në vazhdim, por nuk shpresoj, nuk shikoj të dalë një rezultat pozitiv për të ndryshuar më shumë, se sa ndoshta gjërat vogla. Shpresoj shumë që e, krimi elektoral, sepse ka një gjë që është administrimi, o që qëta aty që është bërë me shumë kujdes, e, kopsitur le temi për të nga kuptuar mm -hmm. të, të që në ndjekin, mm -hmm. ajo është një gjithetër administrimi dhe është në kas ankimimet, po ka një gjë që është krimi elektoral. Unë uroj që të pak të në të ndëshkojmë krimi elektoral që është blerja votës dhe shumë shkelje ligjore gjatë procesit. Të administratës shtetërore. Po të treme në fundë fundit, po të treme në fundë mos përse rritët më. Okay. Zidë Shqipëri gjithmoni kanë pasë të probleme, por sërra dhe si që të atë ju është një në njërë shumë perfide dhe profesionale. Mendojët që e, Partia Demokratike ka marrë diku tek 700.000 vota? Jo, jo kompletë si koalicion, kemi marrë 622.000. <sighs> A nuk të duket jo naturale që në një vënd në situatë putiniane, erdoganiste, të pak të nga shqetsimet që kanë kritikët e Zotit Rama, që e shprejnë atë, po naturisht edhe një përhapje që po thuaj në mënyrë të pakundështushme, po ndodhë poshtë, për para se gjëja të bëhet e certifikushme dhe nga Europa, atër e të kështë që një gjëja të mërshme për shqiptarët kur të marrë vesh që s'kanë më shpresë, dhe demokracia ka marrë i goditit ma dhe institucionet nuk funksionojnë, kry Të kjo është pak për e sigurt, por ne uh, jemi duke folur tani. Në qofë se kjo ka ndodhur, nuk të duket jo naturale që të, të thuet fajn e ka opozita? Uh, jo, për arsye shumë thjeshta. Unë shoft të kramat gjith elementet e Erdoganizmit apo Putinizmit, por prapimi në gogja lërk, sepse shokiria shqiptare, po marrë vetëm një shëmull, patronazhistët, reagoj dhe duket që e ka antidotin dhe autoritarizmit më të forcë se dy shokiritë respektive Turqi dhe Rusi, kur ekstremi ka vajtur largë, këtu s'ka ndodhur që të burgosë apo po arestohet një gazetar, apo një lojtari fort i politikës, apo të vritet. Pra jemi akoma, janë të gjitha. Gazetarët e, e, e lapsi e, pikal shkullar ku po, e bëshati, po, janë thyrë te... në prokurorinë, më në mënyrë fare Por, hajvaneske, edhe... për ti mbyllur, po, po, për ti... Po, Intimidimisht për një çështje. dhe nuk, nuk, Por... nuk është e vërtetë ajo nuk... që thotë kërëministri që njerëzit gazetarët aty... oh, okay. Ar... nuk janë hequr nga puna. Nuk është atje, e vërtetë, është një gënjeshtër, dhe kërëministri personalisht është kujdesu që gazetarët të bëhet jeta skëter aty që kanë një gjë me Putin. Nuk është e një ska antidotin dhe unë jam gëzuar shumë nga reagimi si më shumë stresës gri me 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 respektin për për Analizën, uh, si është, me thënë, fakti nuk që, që, janë nuk janë të të... që nuk janë rarë gazetarët, kjo nuk e bënë uh, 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 situatën e, si, e Shqipëri, jo putiniane. Uh, ka të gjitha shenjat për atje, por shoqëria ka rezistuar akoma. Mediat akoma, jo kjo media, rezistuar akoma. Shoqëria ka rezistuar akoma? Ka rezistuar. që shoqëria ka rezistuar në Shqipëri? Nuk ka rezistuar, rezistuar shoqëria në Shqipëri? Krasuar, ka thash, vetëm kaqë. Okay. Krasuar, krasimi gjithmonë relativ. Dhe në byllim të pjesë. Okay. Ajo që është pjesa jo që unë M ju thash jo për të stuje, pëse i takon të fajsojt dhe opozita, është sepse opozita kishtë të tyrimin të ngrim të shpresën dhe të motivon të shqiptarët për të kryer një batic elektorale që të mbyste e diramen. Këtë gjë nuk e bëri. Më falë. Dhe stop, janë dy gjëra. Stop. stop, stop. Opozit, detyra e opozitës ishte të kryon të një frym, të tilë në përmas, që ta mund të kryeministri në rama. Pa. Kjo duhet ishte në ekuacion, duhet futeshin që të kalonin edhe blerën e, e votës, edhe intimidimin dhe, e, si me thënë, të tyrimin e administratës shtetërore për ta kriminalizuar veprimin, gjithashtu patronajistët, përdorimin e të dënave e, individualet të shqiptarve, agresivitetin e, e të folurës publike, që listuat, si me thënë, Nuk për i kërkojët opozitës më shumë se që jo, mund jo të bëjë? Jo, jo, jo. dy e njërat e reja nga to që ne i dim në ingjinerinë. Si me dhënë e, e ka fajnë a e që ka vjedhur lopën, apo ati që i është vjedhur lopa? E ka fajn aji që ka vjedhur, naturisht, kur flasim për krimin, por në qofë se mua më vjedhet lopa, e ka fajn dhe aji që nuk ruan lopën. Ashtë më tepër kër e ka të përsëritur. Sa komode është Rojen, të ndajmë nda fajnë bardhë, është shumë komode. Shumë një letiki bashkë se shumt... marë unë përsi për të gjithë. Dhe nuk fshifem mas faktin që ma vidhë ka dikush tjetër. Pra ndaj jam tu. Sepse nuk mundet bashkët mos jetë përgjegjës e para që nuk ngritit do të frymë dhe dyta që lejon të i vjedhin. Në gjitha të qaristuat si fenomene negative të zgjedeve, vetëm dy janë të pa një ora letemi më parë. Ti them dy gjera. Okay. Një, përdorimit dënave, që usë apo e thatë, dhe dy të blerja. E lem përdorimit dënave një moment, por ne kemi pasur rast kur ishte shërbimi, që që, që e sigurimi shtetit, dhe imi përbalmet e në thë një në thë dy. Kemi pasur rast në 2000 në kur Shiku ka punuar shumë më fort se sa sot. Shiku i fatos klosit. Në 2001, në vitin 2003, shpërndan gjithë votusit e tiranës, në gjithë qoshet e tiranës, 10.000 rekorde votus ishin shpërndarë që mos gjeni ku të votonin. Unë nuk e gjeja do të kutë votoja. Të këthejmë kënë gjë që thatë blerja votës. Në qofë se ti e trajton qytetarin si një qënje biologike, të cilit i bërën vetëm oferta ekonomike, vetëm para. A i e para në gjep për ti blerë votën, ti i bërë një premtim vetëm e para. Qytetari nuk është qënje biologike, që do vetëm një ofertë materiale. Duhet bëjmë qytetarin politik. Individi politik mund të rezistoj të mos e shesi okay. votën dhe mos të shkëmbej jo, një re... fes me mjell me lullë bashën. Jo, jo, nuk jam dakord. Në qofë se i referojme... O përse shkëmben me një fes me mjell? Në qofë se i referojme... i referojme Elona Caslit, në shkrymin e sajtë fundit, ajo kishtë të thënë, kemi nevoj për një hajdut më të mathë se Rama. Unë jam Elona Caslit dhe nuk ndërështë. Jo, duha them që... E, mua më jo. duket se krasimet ose parametrat e krahësushmëris janë të pa drejta duke u përdorë në këtë moment në analizën të uaj. Së është analizë, kjo është fakt. Në që se dikush e shetë votën dhe ti nuk i të këtë në shpres, ku ishe ka fajnë, a i që i shetë votën? Unë personalisht kam pasu shumë shpres që do ndodhë të uh, uh, rotacioni për, për të mirën e Shqipëris dhe por, për shëndetin me ndorë të Shqiptarve. Mua nuk më duke që duhet fajsoj opozitën për faktin që kërë ministri im është një marifet i specializuar për të blerë vota dhe për të tjere, detyruar... Uh, Kërë ministri është e që është, do ndrojët ma sakosh, do bëhet më i mirë, adi mas 2 vjetër shkurtimi si zërë në kalë. Mutë të, të pyesin bardi po, dhe të thonë, kë u rren nga këta dy bura më shumë? Unë nuk u rren asë njërin, po... Në kuptimin politikisht, politikisht të fjallës. Që të ditën që ka hyrën politike dhe i rama, kam që në kundër ti. Sepse për, përfajsojnë modele kretë ndryshme politike. Në qëse se di që në garën e parë të ti në vitin Unë kam qënë një nga një njërzit më kërësor të stafit Besnik Musafajt më falë në bashki. Në qëfëse jemi të kërezultatet e punës opozitës, e cila pa dushim ka nevoj për një analizë, jam bindu që do bëhet. E, mua më thonë që të gjitha vendimet që ka marrë këshili komtar, gjatë gjithë kohës, deri në fund, raport me në gjarët më dha, treqa mandateve, oh, e, dhe shumë elementet tira janë jan marrë me konsensus. Nuk të duket një lukë si math të fajsosh kryetarin për faktin që aty, Absolute, aty ka pasur qinë ca burra që kanë ngritur dorën jo, dhe ka thënë ne jo, mendojmë këtu. Ne kemi ngritur dorën, por, por do të dish diçka? Apo të luk, dora jote është ndryshe nga dora e kryetarit. Ju vet kur folëm në telefon më thatë të mora pakinat që dole në atë moment dhe deklarove. Pse? Sepse në momentin e luftës, kur ti bën një veprim brenda shtëpisë, dukesh si tradhtar. Kushdo që të dilte kur radikalizohet situata politike, edhe sot pse radikalizon situatën politike Basha? Që çdo kush që flet kundra kritikon është tradhtar. Kjo është mentalitet. Fa, më mërë, si, të... si e ka radikalizuar të folurën bashkë, se nuk e kuptoj do të. Duke thënë që unë do vazhdoj luftën, në falë, pëse do të vazhdoj bashkë e luftën? E ka umbur njerë, dyerë, treerë, katërërë, të gjemë një më të, rë, të, rë, të mirë. Sa i nuk ja del dot e atë delë do të ediramës. Edirama aty do e të prapë. Do bëjë dhe me i sofistikuar si shtatyu, do ingjinerojë dhe me me sukses, dhe me më të para, dhe me më të e banda, më të interesa, dhe ne qëfar të bëjmë? Vetëm të në rije dirama, se... dhe popullin, se popullin e i shqit ka votëm, vetëm voten, se... a imos në alvizit. Vetëm se me gjithë respektin, por? por nuk mundet por që në, në një vënd, më falë, në një vënd si Shqipëria, më, më, më falë, në një vënd si Shqipëria, nuk, nuk mund të reduktohet kjo biset në biset individësh, Si me thënë, të iki pashën se, se së gjithë, se por... a nuk e mundot ramën dhe, what? Apo i si referoshe ramës, gjithmonë nuk e thënë asin sekund partia socialiste, apo majoranca, apo në i gjithë. Këtë thënë ramë. Pse? Po të fiton basha, do shkruaj, basha fitoj. Tani, me që humbi basha, duhet thënë, humbi bardhi, humbi adhi, humbi qimi, humbi gjithë kush, vetëm basha s'ka humbur. Bile imi gati ndrojmë dhe popullin se nga shetë votën, vetëm basha në mësë ndrojmë. Që shkjo? Shkjo. Ore shumës, kiki. Ajo parti, ajo parti, jam i bindur që do të gjej një forc, sepse... Ti ke të drejt. Ti ke të drejt. Që nuk për një kaos dhe rinë fund? Ne kemi... Që njërë bërët radikal dhe le përgjusëm, pasaj bëhet pra radikal dhe le përgjusëm, pasaj bëhet negociator dhe ja fusin tavolin, Një njëri okay. që thotë rëzotëri, shumë thjesht, Unë jam i dyti, do bëjmë me të tretin që t'ja fusim të parit. Populli e kuptonë kush është i pari. Edhe ata kafshët, shkojnë masa ti alfës, se e kuptonë kush është alfa. Dhe ti më thua mua që në qofë se do marrë votat e dura për qënë kretari partijës demokratike, ti do t'i qosh luftra dërë në fund? Po, që të gjitha. Ska më kur një betej dërë në fund. Pa, pa e quar dërë në fund. Edhe kjo që ka njësur, që është e rapar që është ka publike nuk ka për të në mes as një gjë. Shdo betej që do njëzë dhe të qojderin fund. Ky është dalimi imi madhë me të. A i mund të ketë aureolën, sepse kanë ditur gjithë kohë në tribunë dhe njëzë e mësuar të ashojnë atje lartë, po nuk e ka as një të qindën e, e vendosë time. Nuk e ka as një të qindën e, e forcës time për shkuar dhe rinë fund. Unë jam bjetus në politikë, së më ka promovuar kur dhe së më ka dhenas kush okay. as gjë. Ok, leta bëjmë... Njërës kër... dhe mëruar nuk bëjmë kur politikanë. Leta bëjmë pak, pak bisedën me një loj këndvështërimi tjetër. tjetër. Uh, ti nuk je resentful, pra i zëmruar, i pezmatuar, i, i ofenduar, që nuk u zjo dhe deputet. Një jo fare, fare kam qënë. Kam pasi bisedë shumë, shumë të hapur dhe të konkrete me bashën për të gjithë. Êshtë uh, e vërtet që uh, bardi që ti ke pasur numrin më të ullët të sugjeruzve nga poshë për që ti të bëshë e deputet? Ja. Nuk e ti sa e vërtet është kjo? Ja. Ja. Ok. Kjo në më betë e kotë. Ok. Uh... kam pasur emin në disa qarqet, Shqipëris. Êshtë e vërtet që ti nuk i angazhuar absolutisht asa dhe njerë gjatë fushatës individualisht? Gënjeshtër me bisht. Kam bredhur nga D... malësia madhe dhe në për një, një, një spoll. Duke... Jam duke për pyetet, pyetet marin për gjithje në merituar nga ty. Jo, nuk e kësha për ju, kësha për ata që e kanë rritur. Për mua personalisht, nuk ka asë rëndësi se kush është kërëtari Partisë Demokratike, what e di shumë mirë. Dhe njerëzit ku unë kam punuar e di shumë mirë. Kam qënë malësit madhe, Korç, Pogradec, Elbasan, Gjirokastër, si qarkë për flasë, Sarandë, kam buluar gëgjatë të rritore. Pra ti... Fizikisht në me telefon. Pra ti je, pra ti ke një, ti e ke të justifikuar në vetë vete dhe e mbështet uh, kandidimin të personal për të, si me thënë marë, kreun e, e partijës demokratike. Ti në vetë vete ke një narrativ të ndë që e mbështet dhe argumentat e tua fillim fund. Absolutisht. Je, jam jam kërështarë të di, uh, sa poshtë je munduar të shpjegosh dhe qfar penetrabilitetit dhe për ke patur ti gjatë këtyre ditve, orve dhe si e keti mardhënjën sot me Partinë demokratike të qëndrës, si me thënë me, me shefat, me, me bashën, që ndodhë në këtë atmosferë? Për njësë nga kjo e fundit, basha ka 101 defekte ndërsa për mua, por është civilë si në të njërzore, ka një të folur shumë të përkorë, unë vetëm i tilë, dhe gjithë komunikimi dhe në bedhe në kërësis, e cila zgjati mbi 3 orë, ku ne patëm debate shumë të forta politike, konceptuale, edhe konkrete, në asnjë rast nuk është shkelur as minimalisht etika dhe nuk është ngritur zëri. Ka qenë një diskutim si tush krejtësisht konkret i hapur dhe i vërtet. Ë vetëm Këshilli Kombëtar pati një, po themi një moment hilariteti e, e zhurmë nga njerëz që kishin hyrë dhe pse se së se ishin antar, por kjo kjo është një gjë e, e parancishme për mua. Ike, kjo është personale, ndërsa ku e mbështesu në narrativën time? Unë e mbështes në narrativën time në një fakt. Ati kam hyrë në politikë vetë dhe kam vendosur tri vetë. S'më ka sjellë dhe nuk më largon do të njëri. As nga partijet demokratike dhe as nga jeta politike. Nuk kam nevoj për funksionin dhe tribunin e parlamentit. Kjo që bëjtu është politikë. Dhe dita bëjtë shumë mirë. Kam hyrë dhe kam betur i pastrë në politikë. Shiko, unë në të gjitha format që konsiderojt pastrëtia, jam bashkus dhe edin të gjithë, që sidomos kur iknin nga partia, dhe për zjeshin me partin, edhe po mos i kësha folur i Sefse A që pak është kuptuar bardhe që ti nuk je pjesë e një mekanizmi artificial të brëndshëm për të të gjertë jo, ty si jo, një kandidat. Jo, jo. Ka që pak është kuptuar. Dhe, dhe fundit si, më pyte për uh, penetrimin, për uh, depërtimin. Në publik. Depërtimi im është ky. Qasja im është komplet atipike me këdoj që ka dalë të sfidoj kërëtare dhe nësot. Vetëm se profili ju të shre relativisht i, i, sërët... i, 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 i kufizuar. Po, pa tjetër. Konkurenti ju të aktualisht e ka të rritur sensin e profesionalizmit të leadershipit, oh, sepse... sepse se interpretimi të interpretimit të profesionalizmit. Sepse... Po të ishte lider profesional, shë fituar. Aja këtron pak liderin, po ka që. Ka një ureol, për në këtë dhënë, unë se kam a e ka. ka. Po uh, Hillary Clinton ka qenë një, një lider ultra profesionist, nuk e fitoj betejen un... me një populist trap si, si, si bon. prezident i shtetet po, i nuk mund të bashkura. Po ju më pëtër të Ne nuk mund të përgjithësojmë për duke, duke, po, duke mos qartësuar. Po flasim mund dhe i, mund dhe i, po kur dali teter mund të ketë një trap dhe mos është mi mirë se ne. Okay. Dhe më, për tete në ratike ka të pak të një animi më të mirë se, se lullin dhe është absolute, puna është kush merë vendimi dhe guzimi dhe dalë. Më pyte për dhe për të Shko, partia demokratike, së, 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 perceptimi për gjithë shëmë është e kundër të eksa që të duati. Partia demokratike në Shqipëri, aktualisht, nuk prodhon do të një lider. është e gaburë. është obsesim me leadershipin, që e kanë të gjithë për fatë keqë. Sepse në mësuar të shofin që nga 2005, a kur u shfaqë për e rëtë parë, me i kostumi të me i shamichkë, Ljulbasha, që atë ditë kanë parë dhe u promovu për lider. Gjithë thoshin do këto zonë serbërisën që atë ditë. Kur e shef këshu, harron që ky nuk është ashtu. Se të kanë mësuar. Po të kanë mësuar të shikosh kshifë këshu, shifë kshu, është si ato tituj që në media ti njeh. Sherri i madh këtu, aty s'ka ndodhur shef, kur e lexon nuk është shef. Tani, më pyetë për departushmërinë lër më lërtë mbaroj. Po. Qase ja ime është totalisht atipike. E para, un kam hyr vet dhe s'jam konsultuar me askënd përveç vetes dhe familjes time dhe e dyta, Unë nuk flasë me atë që, që qëtë saloni politikës, unë flasë me antarin e partijës demokratike. A i do të kuptoj që kjo ndryshon vetëm po të vijun kërëtar partije, për qënë a i kërëtar partije. Shkuan shumë shpejt minutat, bardhe, unë kam disa pytje për përgjigje shumë të shkurtra. Fjala vjen, uh, mund të konsiderohet kjo në br brënda partijës demokratike si një shpreje e një egoizmi relativisht të smur dhe jo shumë të mirë dimensionuar? Këti një frikë që mund të ndodhë kështë? Për, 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 për kandidimin? Njerëzit të më të gjykojnë t'ilë, për unë nuk e kam pas kur karierën dhe protagonizmi si t'i parë. Unë bile ka luetur kryesisht në në radar. Pse në nuk të mbështet Ristani t'y? Më mbështet. Të mbështet Ristani? Po, po e, ka, e, ka e ka të klaruar publikisht. publikisht. Po. Më më shtesin shumë të tjerë, po unë nuk po e bëj logarin, e them dhe një, nuk e bëj logarin me lojtarë politikë. Në qëpëse do kështë e marrë një numër x votash, me që do këshin qënë votat që do kështë e marrë ti votat që janë kunder shefit aktual të pëdës? Uh, Dita le të zëjë shumë mirë votën. Dita të daloj që është promeje, që farë është për i natë të ati tjetrit, apo për i natë të gjithë dhe bashkë. Uh, jam njëri u që i bëj logarit e E kam parashikuar që nuk ka rrim dot 67 bashkëmelesin. Nuk ka rrim as 67. Ëm, um, prandaj prandaj është mungesë profesionalizmi si lider, e se vë deklaru... vë nuk e dinde çfarë kishte në kuti. Dhe këtu unë e dija para se të bëhej votimi. Cila ka qenë arsye që ti e ke deklaruar kandidimin tënd për kreun e PD-s pa mbaruar në fakt procesi i certifikimit e analizës, ë uh, ishte një moment dhe për sa moment i ka rëndsi për fatet individuale të liderve ose të atyre që duan të bëhen? ishte tamam si një gjuajtje në kavilje, si me të si justifikon nga e përmeja kohore. Shumë tjeshtë, një lider nuk ka nëvej për analizë, e ka konceptu opozitën për 8 vjetë, e ka konceptu garën, e ka organizuar dhe përdojër gjithë mjetët e garës, duhet a dinte që a kanë kuti. Unë e dhja pare se të ndofte, a i nuk e dinte. Një lider i vërtet nuk ka nëvej për analizë, nuk fëshivet mas analizës, i duhet 2 minuta për dalë për të folur, të shëtëngoj kravatën, të kre flokët dhe dalë të thotë humba, po iki. Dhe unë jam nga ta tipat, se ti mjef mirë që fmi, unë jam rritur një familjet përskutuar. 8 vjetë që kam gjërë për e të parë fjallën, je i deklasuar, sot jo qishtë. Por mësova një jetë, që mos qaj për atë që unë betë. A ditë që unë unë bazë dhe kuptoj që kam unë burë, unë filloj nga e parë. E kuptojë, leta supozojmë, vetëm një moment, kam vetëm 3 minuta, ndoshta dy, për 2 përgjigje një minutë shë. Leta supozojmë një moment që do fitosh, leta supozojmë një moment që nuk do fitosh. Në qofë se nuk do fitosh, A nuk do të bëhet e pamundur, mundur, do më thënë, qarkullimi jëtë jo, jo. në rrethet e pëdës? Fari, unë jam njëri umi duruar që ka jo për ti, kam mërë mësimet 30 vjetë, kam bëhet shnim në sukses dhe dështim. Dhe di shka që më pyte pak në parë. është vërtet asimetrike lufta ime me të. Ka asimetrin e mjetëve. U përgatit me një aparat madhë për të luftuar ramo dhe nuk doli dhe e që keqë. Për balë ti, unë jam asimetrik, jam shumë dobët, në forcen e mjetëve. Po kam asimetrin tjetër në avantaj, superioritet moral. Êshtë asimetrit tjetër në favorin tim dhe kjo do fitoj. Oke, okay. si me ti, qëfar analize e bënë, të kë kjo është përjet e fundit, kërëministri Rama në raport me ty. Si me thënë, në qërëse... e ti që... ka qënë që në orën 9.11 e, e kam para ditë që kam dalë. Së fumojni. Dhe në atë moment të majtë të ishën të bëzuar, se shqyqyrë pjasi analistët në për të banakje, pasi pjasi shërinë për dësë, promovojni. Në orën 10 pash paralel, batona gjithë diku që kam qënë në shpesh dhe batëm e të tha, ku shqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyqyq <laughs> Pse do të dilte nga PSD? Do të kishte qef PSD të të godiste bashën nëpërmjet me Epra. Po sot, po them demokratëve, keni besuar që e mban Berisha atje në Karike, e mban Rama. Kaq po e them. Okej. Okay. Uh, Okej. Okay. Po uh, kjo është vërtetë, a? Kandidatët nuk mund të rinë dot pa marr një sekond televizive që të uh, bëjnë që të të bëjnë fushat. Unë falenderoj. Uh, bardhi, uh, faleminderit që erdhe në studio. Shumë interesante Shum fërnjë, deri mjepra. në ditën e zgjedhjeve. Fakti nga ajo që do të ndodh A të e zjedheve do tjetë shumë për të treguar për, për profilin që opozita do të marë gjithsesi në, në, në konë që vjenë. Falim që i erdhe në stërë. që erdhe në stërë. Da shëtë të reshikues, në sapa kom